S'kam thot pyetje. Ma kujton gjyshin. Sa mirë sqaron gjithçka për fe. Allahu të shpërbleftë. Allahu ta mëshiroftë gjyshin. A pe sheh se dobia edhe gjurmët e gjyshit tand kanë mbet, ai të ka spjegu, të ka mësu. Edhe tash Sa herë kujton ti, për shembull unë po kujtoj për shembull atë gjyshin tënd përmes kësaj videoje, atij i shkojnë sevape, që kjo është me lënë një gjurmë të, të hajrit. Lëni gjurmë te fëmijët e juaj, te nipat, te mbesat. E faleminderit mu që po më livdon tu më krahasu me gjyshin tënd, domethonë edhe unë plak si gjyshi yt. Po bëj hajgare. E, na Nuk sqarojmë, por thjesht vetëm bartim transfer prej librave apo prej dijetarëve të mëdhaj te ju. Vallahi asgjë tjetër nuk bëjmë, nuk jemi dijetarë, nuk dimë me nxjerr dispozita prej mësimeve të Kuranit dhe të Sunetit. Vallahi veç ato çka kemi lexu, çka kemi mësu, çka kanë fol dijetarët ndër shekuj e bartim te ju. Absolut nuk është që dimë me zbulu ose me analizu vetë. Zoti ju rujt.